Duket se Caku jeton në një realitet paralel. Teoritë e tij konspirative sot do t'i tejkalojnë pritshmëritë dhe ai ka vendosur t'i ndajë me ne pikërisht tani. Caku. Zojshtë e lindur në kafaz, mendoj nëse të fluturosh është një sëmundje. Me këtë shpreje nga Jodorovski e nisim edhe për sot emisionin nga brenda kafazit, me shpresën që t'i shërojmë të gjithë të sëmurët nga padia dhe atyre që nuk duan të shërohen nga obskurantizmi, ju themi, po miro ju e dini, po mos na thoni që s'ju thamë. Sot do të flasim për planin djallëzor të një prej shoqërive sekrete më të njohura në botë, të quajtur Këndezat e Babilonisë. Një shoqëri, po, një shoqëri që ka në përbërje disa nga organizatat sekrete më të njohura, si Kalorësit Këmtharë, Gomaricat e Egra të Ballkanit Perëndimor dhe Mushkat e Sfilitura. Këto grupime do organizojnë të quajturën Agenda 2030, e cila do të prekë të gjithë Ballkanin. Bajni mend njerëz, si do ta realizojnë në këtë plan djallëzor dhe famkeq, duke nisur që nga viti 2023, vit në të cilin jemi ne aktualisht. Këta çfarë kanë bërë këtë vit? I kanë dhënë përparësi zhvendosjes të pushtetit në mënyrë të qëllimshme. Bajni mend njerëz, Albin Kurti do bëhet president i Serbisë me një kusht, me një kusht që ai të ikë nga Prishtina në Beograd me bicikletë me një gomë të shpuar. Aleksandër Vučić në zgjedhjet e 14 majit do kandidojë për Bashkinë e Tiranës me kushtin që të kalojë provën e mbylljes në sheshin Skënderbej për një muaj resh. Mani me një apo ju them. Edi Ramën kam për ta bërë deputet në Volos në Greqisë, këtu do jemi. Dhe lulëzim Bashës do t'japin autoritet të padiskutueshëm në mbledhjen e legve të çadrave në të gjithë vijën bregdetare të Adriatikut dhe të Jonit. Po, gjatë këtij sezoni turistik. Tani, në vitin 2026 deri në vitin 2028, si program të agjendës 2030, këta kanë vendosur që të zhvillojnë atë që quhet zhvendosja e qëllimshme topografike se na do qefi neve. Kështu e kanë titulluar, mbajni mend. Durrësin do ta shpjenë në Ohër, kurse Ohrin bashkë me Liqenin do ta marrin dhe do ta degdisin në Mal të Zi. Fshatrat e Gjirokastrës do t'i shpjenë në Rauves të Kosovës, mirë po mbajni mend njerëz, goditja me fuqishme do t'i jepet zonës së Ishkino Studios në Tiranë, që do t'a shpjenë në krejtë të Greqisë. Bajni mend, e mos më thoni që s'ju thash pasaj. Tashi, për vitet 2028-2029, mua më erdhi një informacion pak për para se sa të fillonja emisionin që këta e pas kanë ndryshuar planin. Me gjitha ta, unë do t'a shikoj njerë vetë që mos ju gënje dhe mos filloni pasaj të më shani në për komente, si që keni zakon. Njerëz, mbajni mend, 2030-a po vjen shumë shpet, kështu që mbajni sytë, veshët edhe arsyen hapur, sepse do jetë fillimi i fundit tonë, dhe që t'japim fund këti fillimi shkatrus, ju them, më dëgjoni se do mbeteni t'paditur, natën e mirë.